Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut Xhella Xhelaluh, atë e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi atë që Allah dërgoi mëshirë për gjitha botrat, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e pasuan dhe të ta pasojnë rrugën e tij, sunetin dhe traditën e tij deri në ditën e gjykimit. Këndo o zonë Allahu, nuk ka kush e humb, dërsa kush me vetë dëshirë zgjedh rrugën e humbjes, nuk ka udhëzues për të pas Allahut. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka zë tjetër që meriton të adhurohet me merit pas Allahut, dhe se Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam është rab dhe i dërguar i tij. Dashur vëllezër, njeriu si krijesë është krijesë e pafuqishme dhe dëpt, edhe rrjedhimisht, edhe i badetit që a i abën Allahut, edhe avurime dhe përkushtime që a i abën Allahut është i dëpt, krahasim atë që Allahut Xhella Xhelalu i takon. Mirë po prapë se prapë, njeriu do të madhuru Allahun gjithëherë, edhe do të me mundin e ti një shpej Allahut madhërim. E ne sot në shala në këtë hytë beke na vendos me folë për një adhurim, për një gjë që ka një nështëra shumë shtirë me e ba, po shpërblimi edhe vlerë asoj të Allah është të madhë. Kjo vepër është bazamenti dhe themeli i shpërblimit njeriut, po edhe është qelë si për çdo punë mirë mas kësajnë. E kjo vepër për cilin shala të flasim, është të menduar e të mirë për Allahun Xhella Xhelaluh. Të Allahu ka vlerë të madhe dhe ka rëndësi të madhe mendimi i robit për Zotin. Andaj edhe në ajetin që cituam, Allah i drejtohet një grup pej grupeve të banorëve të xhehenemit dhe i thot: "Wa dhalikum dhannukum alladhi dhannantum bi rabbikum." E që ky mendimi juaj që e keni pas për Zotin, që ky mendimi i gabuar, se keni menduar që Zoti nuk e din shumicën e senet, ardhakum, ju ka shkatëruar juve, ju ka qenë që drejtë që jeni sot, fa asbahtum min al-khasirin, dhe që sot jeni prej të humburve. Pra do të me pasur shumë kujdes në atë se çka mendon njeri për Zotin e ti. Nga se që të mendim që ti e ki sot për Zotin, nesër ose mund të mu bo shkak që ti mu shkatru, si kurse një ka që po bo tjo në jetë, ose mund të mu bo shkak për shpëtimi të në dynja edhe në ahiret, edhe për lartësimi të edhe në dynja edhe në ahiret. Transmetohet se Musa a.s. më kishtë pitur Zotin një Arab, po i shën njerëzit që po të lusin tyje me këto fjallë: Allahumma ya Rabbe Ibrahim, ya Rabbe Ishaq, ya Rabbe Jakub, o Zotë Ibrahimit, o Zotë Ishaqut, edhe o Zotë Jakubit. Dhe që kanë bërë këta njerëz? Që i ke lasu ka të shumë dynjo, emri tyre po përmenet bashkëme, emrin tënë, edhe që so këta kanë dhe i kalojnë të përmenë, dhe që kanë bërë këta? Allah e thëtoj, o Musët Ibrahimit a.s. Sohe që i kanë ardhur dy serje, dy mundësi, i kanë ardhur dy opcione, dhe e ka zgjedhur atë me cilën unë jam i kënaqur. Dersa thët Ishaku, dhe më thonë Allah pja ka dhënë shkatë që ju ngrit, thët Ishaku, thët më është përkushtuar mua tërsisht, edhe me tjetë ka qenë shumë bujarë, dersa Jakubi thët soher ju ka shtu brengat, soher ju ka shtu piklimi edhe sprovat edhe fatkeqësit, thët ju ka shtu edhe mendimi mirë për mua. Pra pa varsish në gjenjës cilën një, pa varsish edhe thama që ty të kanë përshkru, ti dije që gjithë mundet me pas mendimin e mirë për Zotin. Edhe kemë e pa që edhe shpëtimi për janë salat, edhe shpëtimi për janë salat, kam e tartë që shikarë dhe Jakubit a resina. Kështu pra, mendimi i mirë për Zotin bëhë shkak që njëri më ngritë edhe në dynja edhe në ahiret. I kanë ngritë Allah dhe Jakubin a resina. Mirë po, njëri do të në bëmen që gjithë mund do të një lukë Allah, edhe gjithë sen që ato e ka, gjithë spru që e gëder, gjithë në gjenjë në cilën është do të me pasë mendimin e mirë për Zotin. Thët Allah Gjela Gjelalu në hadith kutsi, ana inda dhanni abdi bi, unë jem mendimin e robit për mua, unë jem qështu me nënë robin mua. In dhanne bi khajran feleh, wa in dhanne bi shërren feleh, nëse me nënë hajë për mu, hajë për ta. Nëse me nënë për mu mirë kam e gjithë, wa in dhanne bi shërren feleh, po dhe nëse me nënë kash për mu, thët kash tët është për ta. Po, të këshinë pëse të dhe vetë, kur të smundi, që ka menuna për Allah në gjithë në gjithë? A menuna se Allah me të smundi për kam e ngri, kam e të bashkëtu gjënohet, kam e të ngri dhe reqët, apo nëse menon që shtë pa me kam, apo thotë Zotë,
Mirë po nëse më në që Allah më që s'mundi për dënë, atër veti në gjatë ti dhe kemi. Hyri pejgamberi sa më të një shëpë i ti i cilë ishte e sëmur, e tha, tahurën, insha Allah, pas tërëm, tha darë Zotin, pra kjo smundje që ti t'ka ka, kjo belet që ti t'ka godit, Allah ka me t'i fshi gjinahet me të, ka me t'i ngri dhe rejqet, Allah po do me t'spëvu, tahurë, ta pas tërëm, tha darë Zotin, kjo njëri i thët, këllit të tahurë, apo t'u pas tërëm, po dhe t'kjo temperaturë, kjo smundje, thët, po do me mbra mëme. E ka me isa më smundje për shesit diçka të mirë, a me ndimi mirë për Zotin, dhe sa kuj për shesit dënim për amës Allah. Qa i thët për jam e isën, bëhët nërvëz dhe i thët, po thu që Allah ka me vrah i apar shajnë. Edhe derë për jam e isën, hala pa do të dhejra të dhejnë njëri. Vdic me mendimin që Allah është me dënu, edhe qashtu kërë. Mendimi mirë për Zotin, për vetë sprova, për smundje, velave, fatkecive që dhëtë me kanë gjithmonë, dhëtë me kanë edhe kur ti lutësh Allah subhanahu wa ta'ala. Lutë që Zotin, saj, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب كنت بيسنا محمد ربط فرموا ثوي ونيم آخر يبرجيش نعلوسي كل مملوطة دون ميولوك زوتة هذا دون ميولوك زوتة من مدينة كامة تبرجيش تأسمتو يوسف عليه السلام ما سيش كاهين برغ كاشن دوكو نيكو جزاد وثت او الله فت ومكلام برغ تساكو تساكو يومين برغ بادريت سيشت الله يثبت يا يوسف أنت سألت سجن فأعطيناك ولو سألت العافية لعافيناك ويوسف تيجي في بوربون أنا قرام كيش مليف بس شبتون عمتت كيش مليفشتون بس أتعطى يوسف وزل بوربون ما يداشو برموسى ساعتو براتكو بمدينة فرزوتي بلتشرتان بثبت كل كانتين براتكو رامر الدتال بس أنا قطع الله عروم هذا في بوربون هذا في قرامنا كيش مترو Po të thërru në prej grave, harrove, me thonë prej burgët, për që atat kënë alonë nuk qësa ka. Pra, njëri dhët gjithmonë me e lutë Zotin pavarësisht dhe thamër, në cilat është. E mendimi mirë për Zotin, që po shoqëruar njërin si në sprova, si në vela, si në doa, gjithmonë, dhët me shoqëruar edhe për botën tjetër. Ta smetosë të Ibn Abasi, djali i Migjës pejgamberit Arisan, u shku një njëri dhe ka thonë, o djali i Migjës pejgamberit. Kush ka nga gjikun ditën e kiametit? Kush ka nga gjikun ditën e gjikimit? Ibn Abbas thët Allah. Thët Allahu, thët në gjena wa rabbil kabe, pasha Zotin e qabës prasë më shtuën. Thët pse, thët, qka të kupta? Qka të shtyri me thëmë këta? Thët, po Allah është kerim e bujar, e kur të vjen bujar i mundësia me dënusën e thërë, thët bujar e thët qëtë. Pra, nga do të me posë një mendim t'il për Zotin, e inshallah, edhe në ditën e gjykimit, Allah ka nga mundësu neve me gjithë mirë për tina. Mirë po do të mërujt për i mashtrimit. Se tu e posë parasysh mendimin e mirë për Zotin, shumë njerës mashtrohen, edhe thojnë, po, thët, Zotin, thët, e ka rahmetin e malë, thët, asë mërën këtë gjithë. Thët, për gamë e alesan, e lëkejsu me ndane nëfsu hua, amil e lima badel non. I me që më shtanjiri që e ka shtyp nefsin e ti, e ka shtyp e erdën qefin e ti, edhe ka punu u bo hazër për ato që ka mas vdekjes. Wal agjiz, menit të ba nefsehu hawa, wa të menna ala Allahi le mani. Thët edhe i qëdit që i nuk është i me që ma njëri, i pa ditu në shtanjiri, thët që e pasën e pshin e ti, bënë që ka të njën kuti, edhe apër që pësën rahmetin e Zotit. Elusim Allahum Gjellë Gjellalu me rabo për atyre të menqëve që apunojnë për Allahum edhe kitë jetën e tyre me ndojnë mirë për Allahum edhe në fund të i vjen deka mas mire qështë dohet marrë deka me më dirë mirë për Allahum Gjellë Gjellalu.